Ishim te pjesa jote më, s'po theme e pëlqyër, po ndështë ajo pjesa ku ti e ndi më rahat, ose ku mendon që ke bu më stepër me si e ndret në përpozita që ke që e ndërësot? A te kështu për me sëru, unë me profesion jam mjek, po jeta edhe dëshira jam për me shërby edhe për me kontribu ma shumë për vendin tem, edhe dëshira jam edhe për më morë me politiken, do të thëtë më ka orientu ku jem tash, one prej që nga mosha ime 18 vjeqare dhe thët jam marrë me politiken, kam qeni inkuadruar në subjekt politik, kam ec gradualisht në gjitha pozitat që nga të qenurit në forumet rinore të subjektit politik, pastaj gradualisht në gjitha e derit e formimi, pastaj i nisëm social-demokrate, tash si antari kryesis dhe sekretarë për marronje në publik i nisëm social-demokrate, e tash edhe si minister i tregtis dhe industris. Është një, nuk po them profesion, është një detyrë të cilën e bëj me shumë qef, e kjo dhe të duke dosht me kontribu dhe duke dosht me bo diçkat mirë për vendin të. A ke pas dilema, të regom sinceresht? Ose, si e ke prit këtë emrim të andin? Dhe thëtë për emrimin tim si Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, ka vendos organet e partisë, kryetari dhe organet e partisë, normalisht është një privilegj që më ka dhënë mu, një detyrë, një përgjegjësi e cilën po mundohena çdo ditë me kry me përkushtimin më të madh. E kretë kjo me qëllim që, si që thashtë në herët, ti shërbej vendit tim. Oke. Unë këtë pjesën e mjekësisë dhe të studime tua, kom do ashtë me lëmë pak më vëmë, po me qenë se e përmende, sigurisht veç i burë në kureshtarë ta shikusit me dite dhe ndështë atë dikush po e dëgjën dhe për hirë të parë, se nuk është që ju kishë marë mendja për këtë pjesë të ndëm. Pse mjekësin e ndritë? Po, edhe mjekësia ka qeni profesion në cilin ju më rritën, edhe Bobin edhe nonën, do të thët i kam nga, Bobin i kom posë dhe nonën nga profesioni i mjekësis, dhe një më rritë në atë frymë, e kom dosh dhe vazhdoj me dosh mjekësin, e kom përfundu fakultetin i mjekësis në vitin 2006, e kam mështru dhe tyren e mjekut, në i kemi posë dhe ordinancë në shpetët të ordinancë private, po ashtu si që thash, do të thët, ka qenë diçka mrena meje, cilë jam ka shty, ma shumë më morë me kontribu ma shumë për vendin të emë. Jumë kyshne... Po, zakonisht përgjej prejen në përshëshni, në familje, do të duke ushtru edhe me thmit e mi detyren, do të detyren e mjekot, po thëmë, kur kanë problemet e vogla shëndësore, po një kësishtë me miqët e mi, me shokt, me anej, duke ju këshillu, duke i ndimu, duke i sugjeru për terapijat e caktuara në moment.